A jeni kurios të zbuloni se sa kushton varësja me kokën e Luanit në qafën e Louise Ellie? E po ja, tash më ka ardhur momenti. Çmimi është 1.435.000 lekë të vjetra. Zinxhiri e sigurisht mund të themi që është ndër më të bukurit që mund të keni parë deri në këto momente, 14 karat dhe kjo ka çmimin që ne sapo ju treguam. Pra Louise Ellie ka një varësi e cila kushton 1.435.000 lekë.